Pas protestas masive të qytetarëve të Tetovës dhe ultimatumit për vendosjen e filtrave në Jugohrom, ministri i Ekologjisë Nurhan Izairi tha se i mbështet përpjekjet e qytetarëve dhe organizatave jo qeveritare. Izairi madje premtoi se brenda 2 ditëve qeveria do të mblidhet për të diskutuar këtë çështje. Ashtu si çdo herë që i kam përkrahur, do të vazhdoj të përkrah krejt përpjekjet e qytetarëve dhe organizatave jo qeveritare në qëllimet e tyre të mira. I përkraje dhe i përshëndes sepse i llogarisë një përkraje edhe për punën time që bëj, për angazhimin tim rreth zgjidhjes së problemit të ndotjes. Dje në komision ka kaluar informata për Jugohromin dhe pritet shpejt në mbledhje të qeverisë të debatohet për këtë çështje dhe do ndodh brenda 2-3 ditëve. Unë pres që të merret vendimi qëndrueshëm sepse ai deri tani nuk ka vepruar sipas asaj që i ka thënë qeveria. Praktikisht për gjatë muajit të parë nuk ka ndruar asgjë, tha Nurhan Izairi, ministri i Ekologjisë. Pas protestave masive të qytetarëve të Tetovës, Bashkimi Demokratik për Integrim ka thirrur për të hënën mbledhjen e kryesisë së partisë për të diskutuar mbi ultimatumin e organizatave jo qeveritare që deri me 25 dhjetor të mbyllet ndotë si më i madh në Pollok, Jugohromi. Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë ka deklaruar se posedon masa kundër ndotjes së ajrit. Kreu i Komisionit për Ambient Jetësor, Pece Mirçevski, përmes një konference për shtyp, ka potencuar disa nga pikat strategjike, siç i quan ai, që duhet të ndërmarrë qeveria për të ndalur ndotjen e ajrit. Në vend të shtrejtimit të kartas për transport publik të mundësohet subvencion i cili vlen për të gjithë në sezonin e dimrit. Në vend që në mënyrë tinzare gjatë natës të prehen dhe masakrohen drunjtë e fundit që japin shpresë jete, qyteti i Shkupit të ndaloj me njëherë prerjen e drunjve ekzistues dhe të filloj të ndërtoj vendet të reja gjelbruese, tha mes tjera Pece Mirçevski nga Lidhja Social-Demokrate. Si pas Mirçevskit, prioritare është jeta e qytetarëve dhe jo bizneset familjare.